Dy ekspertët më të mirë të motit në Hungari janë shkarkuar për shkak të një parashikimi të gabuar që shkaktoi zhurmë politike. Për shkak të këtij parashikimi, shfaqja më e madhe e fshekzjarreve në Europë e planifikuar për të mbajtur të shtunën u shty. Sinoptikanët kishin parashikuar kushte ekstreme të motit, por kjo nuk ndodhi. Të hënën ministri i inovacionit Laszlo Plakovic shkarkoi shefat e shërbimit me efekt të menjëhershëm. Rreth 40.000 fshekzjarre ishin gati për të hedhur nga 240 pika. Përgjat një shtrirje 5 km të lumit Danub në Budapestin qendror, në një ekspozit që zakonisht shikohet nga deri 2 milion banor. Qeveria e shtyu aktivitetin për një javë për shkak të paralajmërimeve të motit ekstrem që mori. Shërbimi meteorologjik kombëtar kërkoi falje publikisht në faqen e saj në Facebook të dielën, duke shpjeguar se pasiguria është pjesë e parashikimit të motit. Reagimet në Hungari kanë qenë të ndryshme. Gati 100.000 njerëz kishin nënshkruar një peticion duke bërë thirrje për anulimin e fishekzjarreve në një kohë lufte në Ukrainën fqinje dhe masa shtrënguese në shtëpi. Mbështetësit e qeverisë megjithatë ishin të zemëruar me paaftësinë e parashikuesve dhe shpresojnë se shfaqja tani do të vazhdojë siç ishte planifikuar të shtunën e ardhshme.